Fëmijët po ndrojnë jetë pas vaksinës anti-Covid pastori njohur, nxjerr faktet bomb dhe ju bën thirrje të fort prindërve. Pastori Nikki Wakely ka bërë një deklaratë fort në lidhje me vaksinën anti-Covid, sipas tij ajo është një eksperiment i dështuar. Në një intervistë ai u shpreh se një nga kategoritë më të parrezikuara nga infektimi janë fëmijët, ndaj ai u bën apel prindërve të refuzojnë injektimin e dozave të vaksinës. Nuk janë vaksina tradicionale, ky eksperiment ka dështuar në mënyrë masive. Nuk mund të vendosim besim tek njerëzit që imponojnë. Fëmijët nuk janë në rrezik për të ndërruar jetë nga COVID-19, madje nuk infektojnë të tjerët. Por fëmijët po vdesin nga vaksinat. Ka shumë të rinë në Amerikë që kanë ndërruar jetë 15 apo 16 vjeçar, 2-3 javë pasi kanë kryer vaksinën. Gjithë premtimi me këtë vaksinë është se mund të lehtësoj pasojat, por nuk është e vërtet. Nëse qeveria nuk mbron popullin, nëse mjekët nuk mbrojnë popullin, atëherë përgjegjësia qëndron tek prindrit. Prindrit duhet vendosin për fëmijët e tyre, shprehur ai.